Punëtorët e teatrit kombëtar gjatë ditës së djeshme kanë nisur boshatisjen e këtij institucioni. Rekuizita që ka qenë në këtë godinë është hequr prej tij. Ndonse nga Ministria e Kulturës nuk ka asnjë konfirmim zyrtar për këtë urdhër, pas këtij veprimi aktorët që janë kundër shembjes së teatrit kombëtar qysh në krye të herës, si Neritan Liçaj, Robert Budina, Edmond Budina, Ardiana Tolka, Kastriot Çipi, por edhe të tjerë, u mblodhën sërish në agoren e teatrit. Artistja Adriana Tolka teksa e quan situatën alarmante, shton se aktorët do ta mbrojnë teatrin kombëtar edhe me trupat e tyre. Flitet për një boshatisje përfundimtare, të duket po merren hapa konkrete për të realizuar shëmbjen e teatrit kombëtar. Pse jo, ne mund të dyshojmë edhe që mund të ndodhin edhe aksidente në thonjza, mund të bjerë në një shkëndijë zjarri, gjëra të tilla, ose nuk e di, të shëmbet papritur, krejt papritur natën, me justifikimin se ka qenë amortizuar. Është tamam, është një situatë si kronike një vdekje të paralajmëruar. Nëse ata do të vinë me fadroma të shëmbin, rastin më ekstrem, të shëmbin ndërtesën, ne do të jemi aty të gjithë dhe shpresojmë që të kemi solidarizimin me ne të sa më shumë njerëzve. Do të jemi me trupat tanë rreth ndërtesës së teatrit kombëtar. Dhe të teatrit kombëtar eksperimental. Pas situatës së krijuar ka reaguar edhe Alianca për mbrojtjen e teatrit kombëtar, e cila ka vendosur që së bashku me artistët të qëndrojnë në oborrin e këtij institucioni deri në orët e para të mëngjesit. Ndërsa regjizori Kastriot Çipi u ka bërë thirrje bizneseve që të mundsojnë monitorimin e kësaj godine për 24 orë, pasi edhe sipas tij teatri kombëtar mund të preket nga ndonjë zjarr rastësor apo nga ndonjë incident tjetër.